Kush ka thot kush? Ku jeni dosta, mirë se vini në Ndërmap TV. Unë jam Endrit Tjela, sot jena e këthy me një video tjetër Fortnite. Që sa as kena lirë Fortnite, edhe me ndasim pak me hi Nishull u i këthy një gjaj Kosovës. Shku që ju që ka një që gnena këtë një saj keni vaktin, këna që një saj keni vaktin. Se bab kur të e marrë ormenën e ohe, bim. Që ashtu pro fajmë një dhe ty nashta nuk droj, mas i pëtregon respekt. Edhe në kom top, pup. Adam e lujt me top. Vëdan, ka i tuar të ta qesh aty, hajde i hi kler. Unë jëm i pari zemër, po t'kallëzaj. Fajmë një dhe shumë kej respektu shumë që ajdjani, nashta e me zvish mi pjëm të snajpit. Ja bojmë surpriz. Kështu që dosta pomenojmë ka me kësy. Pomenojmë. Bon menum. Për që gjejmë me përfundimtare është Tilt the Towers. Urime, keni vituar një lavatri që pa centrifug. Bob. Hale dosta. Direkt lëshohem si ku shqipojnë Fortnite. Bob. Qe baba. Për shopë mnogët i Blue Pump. Po shtek se a heki 14 njëzme me Blue Pump nuk kam. Kuku ton shkun Blue Tactical kuka. Krejt o mëtëm për ta. Na munëm qëtu me bo loot lirisht. Oh my god, për progress mujta me më rri bre. Së pëtë jam e shku direk që a shfisis për më rrijet. Mas i mora shield. Po e tja fës direk që të shpi. Rruju veç pak. Na shtë të ndytin 4 është nekosh. Nese, unë e tepi. Që kjo shkaj? E kena o një që tu? Aja, nisi kjo me ndërtu tash. Shkoj. Shkaj bëq. Kena pak presion dosta. Far timing, oj. Shkaj edhe ky. Easy. Ish një med kit që aty. Ke mytë me tru që ata. Na do të më shku me luftu që ta shfil.
Porque há Imran, acho que. Acho que domina esse bicho. Uma duma de Zed que é de escola. Que é tão mute. Que é tão mute, ai burro. Acho um coque disso, acho que ele está bem. Dhe në me jam marrë lutin s'ti s'tu posht. I ka rallë diska posht e di. S'pak se po një s'tu një qest, dy qesta. Oha, bob, bob, bob. Shumë intens. Qysh pitana ove po më gjyjt. Sikur me dit që jem... Sikur s'tim snajbra. What? Qa ke qa jo mëre? Qysh se kapi? Që... Që dy herë. Koa, ane, pret, qërë, vishë qërë një stonë të osta. Qërë një që cënë. Qërë një që cënë. Qërë një që cënë. Ku patë se kohë të shumë. Si tu dikun patë se kohë të shumë. Qa? Këshene bre. Vesh qërë një që cënë. Bal nëjë të nëjë. Ku shku të është? Oh! Da është ta me gjithë me snipe. Mirë bal. Bal nëjë të atë nëjë. E pastrum po këtë tiltet. Që këtë e pita shatë me të këtë. Dropim që to. Na vynë edhe naj SMG. O, po do t'me këshyru se val. E kam bo që t'loj. Shit. 6 veta, okej, mirë. Ushtë liu pak dora se. O, që SMG jare. Mirë është. Këm pun, sa t'dush. Sa t'dush, bashkë buhekin. Sa t'kish jep. Mirë është. Kuku, 460 pluma. Materiale po në vynë. Edhe mirë puna. Mirë puna, materiale edhe shkumë, ecëm. Vazhdojmë para. A e në nërreth ju, normal që si në nërreth. Në në tëltët i në ardha më rrethi, në tëltët bjen vesh kush këcejmë në këtu. Kur këcejmë në këtu rrethi, normal që shkon dika pak ma ljerë. Në zdo video që e kom, njëm të ikpi rrethit. A që ashtu? Dëshmitarë, më do video. Dëshmikëm, gjithë të ikpi rrethit. Ah, më rreth që në abone. Opa, vesh do të me këqyu mirë. Aaaa, kemi të ashtë të në marrë mëzjarën edhe trim të Northwest 3-3-0. Opa, pesha personit. Po i... Oh, që dhe i person si të posht mërë pas këm jonë kësha lëve që kënë. Oooo... Po si ka qenë? Si ka lutë? Mirë?
Mirë. A dole tash. Këdal, këdal, se pata njo për mashmër. A ba mlon më ngërtur, dhe të isa t'vjen qaj për mas. Po tut në mos për ma fut snipe në kush. Bukur, krejt jon nga medicinat, as njon medicin nuk e ljon. Veja që pa nabin materiala. Materiala, po na vyne uf uf aman. Dishka nuk jom, që me thonë dosta. Nuk jom i nxehtë për lojës tash. Nuk jom i nxehtë për me bu atë lojën që e bën së gjuk petla. Kur ka qev, vish i shala, dilën, tonament. Së gjuk i nxehtë. I qelen turbinat. Aktivizohet. Edhe tani kuku. O, mëzë më keq, bre. S'po më jasë me menu. Morën e posh një që tash du të mërdhaj. A dole, mos të koncentrojemi shumë që ta për mas. Se mundu me na dole tjertë njëna. Vesh përkom që me po. Që kur t'vjen aj, ka vjen kri... A që? Qëfar timingu bre t'jall bre që edhe njësh atje. Ja bre smoj one, smoj me si timinga vla. Ta më nja gjuj plumin këcenaj. Kiki, do you love me? Kam vallë që ata djetë tas, me pas kujdes. A bën me pa ku je o i zemrë. Ska mas trapa as kur gjobre. A hinë në rrethke. Qysh bre lonë që pjetin. Eee, deg bre! Yes. Hajde zemër. Bira lootin. Bira lootin së më keni shtimu në zesht tash. Bira lootin. Rruj se po të gëtësën huti. Spo ka kom tim që ka gjatë. Kiki, do you love me? KUSH! KUSH KA ZOB KUSH! KUSH! KUSH KA ZOB KUSH! KUSH! Me dy killan kuks. Edhe pse druni mo nuk ja vlen me marr. Amo e marim. E marim. E marim se s'kena zhjide tjetër. Edhe një tjetër. Ti lojnë bounce me një tatë. Veç rasisht. Mos nëj su gjuk. Nëj petull. Po nëj shfoqen për bol. Bo. Edhe kjo po mdo këtë pas kam yt një. Rethi ka vjen qëtu, okej, mirësht. Dej dikon, dej mazdite për prishen. Po mund kënë ma pi vjetër dosta, pi ka të zëjt drejt. Po mund kënë ma pi vjetër, opa, që një person për balë kem. Kiki, alë një person djatha se pas kem. Po dof kam jafë një parë sta malë se gjina. O dufka, një paret se ta mollë mja e.
Për do t'ja marrë këto materiale, se si tu po më vyt ma shumë. Kiki, do you love me? Edhe një arke nga stu në dosti. Edhe këtina do t'ni... Një diklofen një kësha e pëtina. Një diklofen. Pas ka pas edhe qatë shumë materiale. Amo, mirë, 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 lirë. Ready spark. O mo! Shkaj. Rasisht! Një e kena qatë ja? Në qatë kullë qatë ja? Pretë. Pretë se kom një ide, Një ide e kom, please! Funkciono? Bon. Veç ato në dorë mëse maj, ndrit. Veç zolë në dorë mëse maj. Veç atë zolë mëse maj. Mëse maj në dorë e burri dhe jo. Qy. Qy, ja gjyti veti. Veç ka dole, mësë në zëj. Ora, unë përdu me ndërtu zët! Ves pak. Dona mi bo presion s'ti shtu. Veç pak dosta se...
Kam gjurë me raketa, kam pak presion, nuk kam jep presion. E s'ta shokua jam. S'jan rreth. GG, motherfuckers! 6! 14 kila, dosta më mërë e shka pëllë që shkë video. Easy peasy në mënë skuizi, e ti një shkë su gjukë petla, që që shimi në rashme e duoma së shumë t'im bua! I cannot stand on the drama, the gods are the talking, they move like zombies. Trusting nobody. I cannot love her, but I said I love her cause I was so vulnerable.